102.000 euro. 102.000 euro të bo komplet. Komplet që kjo qështët. Krejt me të mijet pa asë një cent kërkunejt. Krejt shka të punojnë ati mi binë këto. Tej 100 tomrit kom që me shku. Për Sa veti, djem i ki? veç 5. Dy kom në Austri, një kom në Kroaci. Edhe dy këtu, a? Edhe dy këtu. Alo, po kullësh, a? A po, halo. Edhe dohoni dhuj pe pi, po kolli ma shumë. Po, shka me bo. Ta zgan, Ashtë ta te ta skurgjoj. zgan ta s'kugjoj. I këtu? Tu kom për 100 topa. Haj. Pa ma ja nis thash, a dëni me najt këtu, a dëni me dal jashtë. Edhe thash, mendoni mirë, i kum lanë 3 ditë me menu. 3 ditë. 3 ditë me menu. Ja, tha besën për ta jo, po më tha, te sot e ki frymën, na tha që du me ty jemi. E një gjatë copa kajt me vjeta me kajt. Copa duhet me bo në vitin ardhshëm kismet për mish. Për mish. Ditën 500, 550 shkojnë. 500, 500. Përshëndetje për krejt, sot jena në bjeshtë të Zatriqit edhe kena ardhë të bëtë si Shefqet. Mirë se keni ardhur. Qysh je? Mirë bisa. Me shnet? Mirë pa kalojnë. A po të ngojnë djem? Po, vëlloj, fort A? bile, fort. A pja vde, a s'pja vde? Ja, pa me u di çka kam me ditë, ata A? ta duhet me ja ditë vetit, ata ta se njoni ko 40 vjet, çka unë gurbet, ata ta duhet me ditë për Sa veti. djem i ki? Veç 5. Veç 5. Veç pesë. Ti rujt Zotit 85. Tonë inshallah atë mit. Ka i ki? Dy kom në Austri, një kom në Kroaci. Edhe dy këtu, a? Edhe dy këtu. Cilët pi do mas shumë ti? Po këta pa rrinë këtu më shumë, më shumë Qysh të do, që ta do të mi desh, për me qëta e kom jetën. Me qëta se këta për kqyrin babën, për kqyrin pasoninjën, pa dhe ata po nga... Edhe ata po, po, po. Edhe ata, krejt shka të punojnë ati mi binë këtu. Bravo ju koft. Ja, Hallallit ku kam. edhe me bo me shku një herë, me parë në copën që marrë hiq, edhe të martun jenë, fëmijën i ka këtu, me bo me shku kur të vjen, kur të vjen, se të vjen gjysë natës nas, ka me mi dorëzu, që ato shka i ka, Që ato shaj ka. që ato shka i ka. Alo, po kullësh, a? A po, halo. Edhe dohoni dhuj pe pi, po kolli ma shumë. Po, shka me bo, shka me bo. Po ti Shefqet sa ka maru një shtall të re, si ka 2-3 muj. 2-3 muj ditë. Se na jena ko një herë, po tha pret në kur ta ndrejt që Po. burr, tha shu bo, edhe hajde hina e shomi, shka kanë vyt, këto jena në bjeshk. Po. Nëse dëni me dit, ka ardhëm Rahovecit, mjeglla ke as një metër nuk u doke, konalt gjenet. Konal gjenet tonë dilli, po ka thanë pleshtu. Te erti në gjyshdimnit, në gjyshdimnit rrën mjeglla poshtë. Në gjyshdimnit e të mas ngjitet njalta një poshtë, poshtë, Poshtë qelet, a? Poshtë qelet. Hajde i me shomi. Shërë do më thonë e ka bo një fermë super të madhe. Sa investove pas si Shefqet këtu? Këtu kom investue 102.000 euro. 102.000 euro të bo komplet. që kjo, Komplet që kjo qështët. a? Bravo të koft. Kejt me tua, Krejt me të mijet pa asë një cent kërkunejq. as shtet, as gant, As shtet, as gant, as kugjojq. Elhamdulillah. Ftyrën qele pas. Po, s'kom për kërkun e mërue, jo merë, jo të kom një mu, kush 101 euro s'më ka dhanë. Në shtet a ke apliku? Ku më apliku 3 herë. Edhe Edhe atë ma herët, ku e kënë, për shembull, ma herët PDK e ka pas, me emri e kënë. Edhe, se që një duhet shkolla, në me pas shkollë, në ishim shku, kishim bo që të ka. Po. Edhe ishim himi një zyra, me një diçka, po nuk jëm, dhe më shku, s'ma kanë dhanë. Shumë kanë dhanë, brada, Ja, rani vetë. Ja, rani vetë. Hajde me konë djath. Po, hajde mirë se keni ardhë. Bismillah. Këshërë do më thonë farë ferme e ka bo perfekt. 50 metra në gatë, do më ajtë të gjënë. Sa ven ki këtu? Tu kom për 100 topa. Hajde i shomi me ren që tu. Për 100 topa. Majstori këtu. Majstori dy djemë më punujnë këtu. Që kë? Cili jo kë? Kjo është djali i trejtë. I treti. Po. Që shje, se djali treti ka vro dorën pak. Po, një lindim vogël. Po punëtori dhe i lëndot, a? Po, shallah. A pengon heq, a pjongon kjo ma shumë juve? Që kemi nguj mja qëto. Po thua? Po. Bravo, jo bravo. A po më kallxon edhe një herë edhe për shikus që ju tho? Ta di a jeni për gurbet a s'jeni? E, kuj, pa maru këto. Pa ma ja nis, thash, a dëni me najt këtu, a dëni me dal jashtë. Edhe thash, mendoni mirë, i kum lanë 3 ditë me menu. 3 ditë. 3 ditë me menu. Ja, tha besën për ta jo, po më tha, te sot e ki frymën, na tha që du me ty jemi. Edhe i hënë. Edhe që ta dy. Kemi punu, kemi gjallnu, Edhe e vendosën me nejt, a? edhe e vendosën djem me najt. Bravo ju koft. Hajde, ai këshyrëmi pak. Po. Që të zezën shaki që i të Po porën kjo do. pak edhe për mësysh, thojnë bleshtët Për mësysh, a? Për mësysh, kush t'hin të në shtallë, për mësysh, Mira unë sy me një Mira unë sy për një eni edhe... Më të... Këtë njësoj, s'bon më konë S'bon më konë këtë njësoj. Ja. E që kjo ka kënë, dhe të thëtë, pse gjithë, pse ti në dikosh, pse që të zezën. E dhone si kejt, qa më po. Hajde i shyrme. Çfarë lloji ki këtu vësi Këtu ka semental, më shumë semental. Lëptona autoktone, si thonë. Autoktone. Po, lëptona për bjeshken, nuk e lëp moja, lëp moja, si thonë si dërzhavës, po po, edhe Po, dërzhavës. Po, lëptona, janë lëp ma të vogla për fush. Për fush. Po. Shka i Këtu- keni qitë tash këtu? Këtu ne kemi qitë këune, këune edhe ka pak ballgor. Ka Këune pak, edhe ballgor. po, Sistemin e ujit ja pas një bo po, mirë. sistemin e ujit kemi bon, shka kemi mujt kemi bon, po halot do një investim kjo, halot do, do heka, do sene, do ka pak, po sër kemi arrit mi. Pasi që fqet ai fëmija kur lind. Po, A e ke pa që qotë me nga me një herë? A një herë rrinë shtrit, tani a një sunë gjithë ka pak, tani tu zhagit, tani tu qënë kam, tani hop rritët e ngonë. A ti ka dalë ka dalë me një herë së ngonë. po, i ka dal, ka dal, Një herë e ke kry, Po. tu shti, tu shti, tu qështë, rregullu. qështë, Me rëndësi e pas ke bo për më rëndësi e kom bo pak so me i tu pak ma mirë, Perfekt. pak ma mirë. Shiknej, Edhe na me punu ma letë, po edhe këto me najt ma letë, me shy ma letë, e krejt. Me Edhe me- vlen ma mirë. pas tërtia ku ka nivel, të shumi. Këta të voglit, a? Këta të voglit, këta kum pasa për shitje e kum shit, po këta janë shumë të vogël. Shumë të vogël. Shumë vogël, këta me shit gjinau. Gjina. Kjo janë tash për vitin tjetër, ma shkosht goshtet e andaj. bo- Këta mashi femra? Femnit e ujnë për... Që ta kitë mashi, a? Jo, ka femna dhe mashë. po Ka femna dhe mashi, po Fare, mashit, kur vjen gushti, i hekum. Yes. Se këto kanë me pjellë 32 të topa. 32. Po, tani i nëshojmë ata, vinë tjerë. Sa i ki kejt? Po, nështë e një gjatë copa kajt me vjeta me kajt. Me vjeta Ja, me me kejt. kejt, E po. tonë sa i ki? Janë në 32, 32. po. Dhe i sa bu ki qef me shku? Tej 100. 100 Tomlit. Tomlit. Tej 100 tomlit kom qe me shku. Inshallah na... Inshallah ja mundëson Zoti. Na mundëson Zoti edhe kemi marrit këta dole. Me pun botës. Po, mu me punë këta dole bohën. Kanë mi morë lakmi edhe ata djemë të gërbetit, kanë me lypë më këthy për ndokët. Kjo bletën s'di si konë kurra, s'shala s'shkoj po. Ata tre po thëm, kanë me morë Ata lakmi. po, inshallah, me të vinë. Me të vinë, thuj. Edhe Unë ka kur së vinë e dush. kajnë. Nuk janë të shprunë edhe ata që janë atje që kënë në ndërstu, se më kënë mu edhe ata. Normal. Shumë, po janë të lumtë, ata po vinë pa ku, pa kaj kuma. Kanë ku me orë. Ata se di për gërbetit, në gjysë notës marrë të vinë të te, Të shtalla. të shtalla, për më në kqyrë shka kemi bu, shka kemi, shka kemi arrit. Kanë hiq, a kanë me orë Po janë këne, kanë me orë thashti për vitri, Vitri kanë... vina. Po vinë. Po më shka shpia, a? Po, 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 po. Perfekt. Kështu që kam, kam nipa, kam, Elhamdulillah. po... A i ke do, a i ke martu Jo, kejt? e, me martu te e ku martu e, edhe dy e kom pa martu. Ka dal, ka dal. Po, për me martu këta qaban, pa thujnë pak ma dë, po i martojmë kismet, i Po, martojmë. more, si shio. I martojmë Ka kismet. qika që i dojnë edhe gjënë. Po, ka qika Sa që i dojnë dush. gjonë. Po, të une, dhe reja, shkon re, jashta me mashi, me femne nuk, me thanë këtu me orë dikush jo. Jo. Ja, ja, ja. Ja, ja. veç na djem na punojmë këtu, s'po. Veç na djem që kejmë, dhe të, ato veç kanë me shku të gatshëm. Veç gash. Veç të gatshëm kanë me Apo shku. nini? Mishi, tomli, kajt kanë me shku të gatshëm. Perfekt. A ke prena një si? Po, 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 më që se kom prej, ma të mondën. Ma të madhe, Edhe a? në pes nuk rri hiq, si që të vogla vjes. Po, a? Ja, ja, pa mishë rëmë të lojtë. Vetë vetë pa mishë të lojtë. Ta më puna. Ja, Po si shefqat, apo mirë një jo me tomël, a me mish, a me të dyja? dhe ka dole, tash ti na mirë ma shumë me tomël. Ma shumë. Po edhe këto shka shtohen, Po. i runë për mish, për vitajnë. Ka so po më rrinë mirë ujtë për mish? Po i tash ti, si vjetë e kemë pak ma sot se muj të i të topa duhet me bo në vitin e ardhshëm kismet për mish. Për mish? Po. Inshallah. Të i të topa muj me bo për mish. Inshallah bo. Edhe në 400 kila hiq. Nër 400. 400 e për pjetë, në 400 hiq. Zbon hiq. Zbon hiq. Ja, Mirë e zbon. ki thuj, Ja, ja. Panguli kom. Ja, ja, paguli kom po, që të tonë. Për momentin, sa litra piki tomël dite? Po, Ditën 500, 550 shkojnë. 500, 550. po ku e vokti tomlit? Po. Po, po, këto. Di ku ku shtohen lëp. Po. Që tash sa jeni? Që tash Ja- 350. 350. Perfekt. A ju e keni me naj qumështore, me naj pi grumbullues, Po, a? kemi, është ta të ushës vjen e grumbullojnë, është firme private. Tani qenë sharra atje, ku qyshit. Tani ata i kanë punë të veta. Po vin pjavë marrin, a? vinë e Po, po, marrin, vin, veç ato. vin, veç vin ma ato. morën gjithu. Po Sa- qysh, po sa qysh të për morën ata? 43 cent. 43. 43. Po ta qysh për morën, si vjet, fort burrëmia kon, te në qitë vitin. Qitë vitin që kënena, a unë të ajtë me firma, unë të he keq, a unë të he ky, për një merë patës, për një larë neve, diçka unë ka bëhet, po, Një pengesë. po e ka të këputën te në vitri që tash, ku të bëhet vitri, si qëtë ka i pas, unë duhet me amoj që të ka. Po, be pika grumbulluese. Po, pika grumbulluese ka edhe, duhet me amoj Pi që të ka. shtetit apo ju jep naj sen? I, e, Pi shtetit jo, As për tomël. Për as për tomël, se ky djali ka konkurru një herë dy, ka konkurru jo, s'është, Komuna e Ravecit s'jep, a? ja, ja, me jep, jep komuna, jep. Po, jo, në, një herë ki marrë më duket, a? Një herë, veç një herë. kemi. Jo, as Edhe, pi shtetit ku mi kejt, Mirë ja ke bo. pi shtetit ku mi Po, kejt, veç kur ta lypin tatimin sonik tani. e, pi shtetit ku mi kejt, Tash, jo, këtë tash, po sa një mund të përshtallë, po na- as ato nuk i dojnë. Valla Po na mirë. na arrit vetë, vetë dhe në me arrit edhe, ka dalë edhe s'kemi nevojë hiç. Shtallën e kemi kry, Tash po, veç si të para. Veç me punu edhe me arrit ato tonën ku kemi që punë. Bravo i kohë. Ma si shefqet, pilshoni heq verës? ja, vjes tu, këto këtë bëhet pranvera, tërë në mujnë maj. Këtë bëhet mujnë maj, shëngjerë që thojmë, i qesë në fush, veç ta gjia dhe mo, mrena s'ka. Veç jashtë, a? Veç jashtë. A pileni veti, qa non stop të i rujt? Ja, ja, e, te i rujmë ja, ja dy muj ditë. Te në qohën një valë, mas me bo dëm. Qa është? Mas me bo dëm i rujmë. Tani kun qohët, se të të na ka pas grënë e kallamëqe, po e ndalë shumë. E ndalë shumë. Edhe mas me pas ndalë ata na leptën e kishe mojtë. Që ta të livalë dikush më jep krejt që ashtu të dikun na ka paguj, ka pake. Pa, qa ashtu? Që ashtu më shkurt edhe, edhe ja arritëm. I shëma ke bojq, Je, i shumë i ku bojë ja 67.000 duj. a dalin? Po dalin. Ta merë me që e ka Ja, ja, përcen dimrin. unë e njës në vjes. Po, a? Njës për dimën se kom vezvese. E, bravo të kohë. Njës në vjes. Dimrin, thuj du, Ja, me zina i mesh, ja, ja, me me, pjekna me, i mesh. me, veç me me bo se fo, me Gajle- kqyr, me gajle kqyr. mos me pas. Po gole, ja, për dimën, ja, zotin, e, çka me bon gjatë tyne tash, për shembull, s'kan me unë lep, unë me najt atje. Ani që shi kanë rritë shmitat Si, e dujve. ja, ja, na njës unë vjes. Vjes për dimën tani, Ashtu që këshyrë. Veç i- Sa nevojë për shqyme me pas, thanë, jo s'ka ishë. Kemi shë. Keni tokë heq, keni punu? Kemi tokë, po kemi tokë të babës, se veç që kemi këtu, ma pak kemi, ma pak kemi, po morëm me qësim. Po qa jo, me qira. Po, me qira. Sa pi punoni? Po, po nështë i punoj ja 23 hektar. 20 rotë të Po, Perfekt, ja, tonë këto lopë do, ja, po. do, do tokë. Po, ata ka shija, ata vlotët, e dy vlotët e kom për den. E kom tokën e tyne, kom ka shive, kom qokëve, u më këni mu. U më këni mu, mi kënë dhanë edhe pa, për katonort mi, mi kënë dhanë edhe pa pare. Veç punoj. A i përshëndesmi, bro. Po, i përshëndesëm, Pjau dëm, basi shefqet, Ja, s'menoni ju di. që s'pjau dëm. Ja, me, me katonort mi ku marit. Bravo të koftë. Me katonort mi ku marit. Na basi shefqet, ju falemderojmë shumë. Me një kofshit, he bumshit, Inshallah, kur të vim që të rënherë, 100 të kam bo. e inshallah, inshallah. Izën, Ajde, ajde kalërisi ma mirë, e faleminderit shumë. i rujtë zoti. Edhe kur doni derën që e keni. U bo. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Inshallah ti sa ma shpejt, Inshallah, minimu vllavin the kështë këput që të dhe. Sa e mo. Dollën ka. Dovin.